pario këtë fitore të Trump, çfarë do thot kjo, çfarë prisni ju në 4 vitet e ardhshme, duke pasur parasysh edhe situatën me tensione globale, me dy fronte që kanë vënë në shqetësim edhe Europën, edhe Shtetet e Bashkuara, duke pasur parasysh mandatin e parë të presidentit Trump që krijoi një farë shqetësimi në Europë, por edhe pa parashikueshmërinë e Trump si politikan dhe për mënyrën se si ai u jep zgjidhje problemeve. Ju çfarë prisni? Sot është një ditë e mirë për të gjithë ata, për gjithë botën e lirë. Për gjithë ata që nuk janë liri, por duhen të bëhen të lirë, të jetojnë në një demokraci. Sot është një ditë e mirë për gjithë ata që aspirojnë të jetojnë në vende demokratike të lira. Parti, grupe, shoqëri që bëjnë betejat me regjimet, sot është ditë e mirë. Dhe këto janë, to kanë qenë zgjedhje historike në shumë drejtime. Por thelbi është një. Amerika është superfuqia e botës dhe ka një peshë të jashtëzakonshme për të mbajtur rendin dhe stabilitetin botëror. Dhe këto e tregon në angazhimin e saj në kriza, në çdo cep të globit. Mban të bashkuar aleancën perëndimore. Pra ka një rol të pazëvendësueshëm në ruajtjen e rendit botëror. Atëherë ti marrim me radhë të vinë. Çfarë do ndodhte në një palë zgjedhje ku rezultatet ishte tmerrsisht i ngushtë me gjithçka që ka ndodhur dhe të pasonte me trazira. Amerika do kishte fuqinë materiale, po s'do kishte më mundësinë të mbante leadershipin e botës. Se leadershipi Amerika ka leadershipin e botës demokratike. Kina është një fuqi e madhe, numrat janë imponus dhe ajo rritet dhe ka një peshë për herë më të madhe në ekonominë botërore, politikën botërore, por nuk është demokraci. Janë vlerat demokratike që kanë frymzuar popull që ku Amerika mundet dhe nuk ka pasur mundësi të bëjë diçka. Por prezenca e Amerikës ka frymzuar betejat për liri në të gjithë botën. Se fuqia e botës, vendi i ëndrave ku emigrojnë nga e gjithë bota është vendi i lirë. Dhe këto vite pikërisht u vënë pikpyetje kjo vlerë themelore e Amerikës. Ky është zhvillimi më i rëndë, më shqetësues, se nëse në Amerikë të cënohen vlerat demokratike dhe u cënuan qartazi, publikisht, nuk u bën mënyrë të fshehur. Presidenti Trump ju hoq emrin nga fleta e votimit. Kjo është e paimagjinueshme atë. A ndodhi në Shqipëri një ta gjë? Po ne nuk jemi demokraci, thotë dhe ose Beodiri. Shkelje masive në zgjedhje. Po si gjykatat ja hoqën emrin pa qenë i dënuar? Dhe u detyrua gjykata e lartë të shpëtonte situatën. Po mos kishte vepruar dot gjykata e lartë, çfarë do ndodhte? A i hapën çështje kur shpalli kandidimin? A kishte një konsensus të gjerë te republikanët? Dhe zgjedhjet treguan edhe në shoqërinë amerikane që ky është përdorim politik i sistemit drejtësisë. Por Amerika nuk është vendi i botës së tretë, nuk është Shqipëria që arreston kryetar të opozitës. Është e paimagjinueshme në Amerikë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë kjo gjë. A e hoqën presidentin Trump nga rrjetet sociale? Po. Rrjetet sociale ku janë diktatorët e botës. Shkruajnë mesazhet e tyre. U hoq. A është pjesa dominuese e medias e majtë? Po flasim për Amerikën. Me çfarë autoriteti do i kërkonin respektimin e zgjedhjeve vendeve të tjera në botë? Po dhe ju keni ngrit akuzat, doni të arrestoni, burgosni kundërshtarin politik. Dhe ju ja hoqët emrin nga zgjedhjet. Pati dhe tentativa për ta vrarë, dy madje. Ju i quni armik. Atëherë çfarë autoriteti do i kërkosh të tjerëve të respektojnë vlerat demokratike? Dhe kjo do sillte përshtjellime të brendshme dhe dobësim të rolit botëror të Amerikës. Do ishte një lajm i keq për gjithë botën. Se Amerika mban një peshë shumë herë më të madhe në mbarvajtjen e rendit botëror seç janë numrat. Pra, është vendi që është guri i themelit i këtij rendi botëror. Dhe një zhvillim jo i mirë, siç do ishin zgjedhjet kontestuara me trazira.
apo e kundërta, humbja e presidentit Trump, çfarë do thoni njerëzit po të humbin? Po i gjithë sistemi kundër tij. I hapën çështje për t'i marrë kohë, shpenzime financiare, njollosje të imazhit të tij, e lodhen me gjykata, me portretizimin si një armik, dhe më pas edhe humbi zgjedhjen, se masa ti sulmi edhe mund të humbësh. Po çfarë do të thotë kjo për ne? Ja të marrim Shqipërinë. A do i shtonte guximin e Diramës bënte një të gjë? Po diktatorëve anë mban botës. Prandaj këto kanë qenë zgjedhje historike. Dhe është një lajm i mirë për gjithë që ka fituar presidenti Trump, si u dha një mesazh gjithë botës. Dhe neve këtu, jo se do vinë amerikanë protestojnë për ne, ne do e bëjmë betejën, nuk ka njëri iluzione këtu. Por është një situatë tjetër, po të kishë ndodhur e kundërta. Ky është lajmi i mirë. Ky është lajmi i shpresë dhënës. Për gjithë ata që duan të jetojnë në një vend lirë.